Televizioni Channel One në ndjekje të investigimit për skandalin e hedhjes së mbetjeve spitalore në zona të banuara dhe në lumenjë që derdhen në detin Adriatik, kërkoi shpjegime nga Ministri I Shëndetësisë si autoriteti përgjegjës për monitorimin e zbatimit të ligjit për trajtimin e mbetjeve spitalore. Zotë Ministre, përshëndetje. Si kaluat? Nga Channel One. Faleminderit. Fani, për skandalin e mbetjeve spitalore, keni ndonjë reagim? Se, mos na falni po. Një reagim, të lutem. Zyra shtypit komunikohet ja përgjigje. Po, s'mund jepni juve? Tashmë që jenë... Po pra ke zyra shtypit, po se komuniko dhe ka përgjigje si përgjigje. Do t'na jepni, që ofse ne kalion andeja. Kërkes një shkrim. Si që në tha ministri, drejtoni të zyra shtypit se do t'a merë një përgjigje. Erdhen të recepcioni për të kërkuar zyrën e shtypit, në respekt fjales ministrit, tani në thonë në asjeli një kërkes me shkrim. A i që pat është ministri Shëndetësisë, zoti Beqa, I cili nuk e vërtetëndon fare për tragjedin që po ndodh me mbetjet spitalore. Gazetarët e Channel One këmbgulën të marrin prononcimin e ministrit edhe në oborrin e parlamentit, teksa po hynte në seancë plenare. Ministër, përshëndetje, të lutem. Edhe ju faleminderit. Ne e pritëm 4 orë ministrin e ambientit e parlamentit, por sërish ministri nuk prononcohet. Pse lejoni ju që mbetjet spitalore të hidhen në zonat e banuara? Keni një përgjigje? Ju kam thënë që dje shkonit me një përgjigje tamam ti zyra e shtypit. Ju jeni numri 1 i dikasterit, ju e drejtë pra që sillni pyetjet, ju jeni përgjigje të plotë se si trajtohet kjo. Keni parë skandalin televizion? Ministri I Shëndetësisë duhet të jap llogari për historinë shokuese të hedhjes së mbetjeve spitalore në lagje të populluara dhe në bregdetin e Shqipërisë. Një katastrofë njerëzore që hedh dyshime të forta se në historinë e mbetjeve spitalore janë përfshirë zyrtarë të lartë të shtetit dhe administratorë të klinikave private. Shëndeti I gjithë secilit prej nesh është I rrezikuar dhe Ministria e Shëndetësisë duhet të prononcohet publikisht dhe të garantojë shqiptarët se mbetjet spitalore do ta zgjesohen me teknologjinë e duhur dhe do të ndalohet rrepsisht hedhja e tyre në zona të banuara dhe në bregdet.